janë mutacione gjenetike. Sërana ne moshën 14 vjeçare ka vuj prej kancerit të gjirit. Të shërbej ky lloj emisioni. Doktor Xhaluri, ka shumë rëndësi jetike edhe ona e laboratorit në diagnostikim dhe në parandalim. Po besoj që patjetër. Patjetër që laboratori është ajo gama komplekse që mbështet çdo specialitet, qoftë në pjesën e ginekologjisë e obstetrikës, qoftë në pjesën e onkologjisë, qoftë në të gjitha fushat. Pra rëndësia e laboratorit është vitale, themi, edhe në mbështetje diagnozës, edhe në monitorim terapisë, edhe në ndjekje më tutje të pacientit. Sa i përket të pjesës ose temës rreth tumoreve më shpeshta tek femrat, të qëmë të femrat në përgjithësi, jo vetëm të gruaja ose vajzat, po të femrat në përgjithësi. Si ceku edhe doktoresha, është tem që vërtetja vlen që të vetisohen edhe që të kemi të shërbej ky lloj emisioni, të shërbej për informacione dhe edukim të grave ose femrave. Sa i përket pjesës laboratorike, por jo vetëm, Pinea Medical Center sjell është duke ndërtuar dhe duke ngritur ekip me subspecialitete që përmendi dhe doktoresha, të cilat ekzistojnë jashtë në Gjermani, në Europë dhe në të gjitha vendet e botës, meqense edhe un jam shkolle jashtme dhe Pinea është një koncept i tillë për të ndërlidhur klinikën me diagnostik, që nuk kupton. Pra të jetë një ekip, edhe mjekve klinicist me subspecialitete të tilla, si që cekën më lartë, por edhe departamentet laboratorike. Kështu që një në Pinea punojmë të gjitha llojet e analizave, aq më tepër jemi, me qenë se jemi në prag të muajit roz, atëherë fokusi ynë është edhe në onkogenetik, pra që është një fushë shumë e rëndësishme, po të i kaloj tani ato analizat të jenë tumor markeret, sepse dhe ato janë tumor markere, por janë mutacione gjenetike, të cilat janë shumë të rëndësishme të testohen tek femrat që kanë histori familjare, qoftë me kancer të gjirit, qoftë me kancer të vezoreve, qoftë me kancer të qafës mitrës, etj. Që duhet testuar për HPV. Dhe sigurisht, doktoresha, kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Unë tonë klinika dhe përvoja për banat të vetën, dhe na unë kam rastin, të më thonë, një hiqë më lërë si dje pata pacientin e suarekës, e cilë ka bërë gjenetike, pse nana në moshën 14 vjeqarë ka vujtë për kancerit të gjirit, dytje se të sajna, këtë më thonë, me kancer gjirit, të më thonë, edhe anamnese, të më thonë, është edhe i ka bo analizat, të më thonë, genetike dhe faktikisht ka dalë ndryshime defektit e gjeneve be acinishi dhe dyshi, edhe të është i narë bës me mutacione, po, sigurisht, edhe faktikisht, pse na të gjitha këto i bëmë, në nuk të kupto që këto analiza nuk i bëmë për asy pëse neve për nanteket, ashtu dhe shka me bëmë. Mi po është me rëndësi se monitorimi i kësaj pacientës, kësaj vajzës, se është enda, është vajzë me një panyre, është këtë ndryshën krasim me dikani tjetë, të më thonë që nuk ka nga kesa familial. Unë për veç asajna që i kam, dhe më thonë, i anamnis familjare që është pozitive, plus asajna, dhe më thonë, i kam genetike, analiza genetike, se cilat më më thonë, për shemë, si ginekolog, si mje, predispozita është e latë, reziku, me hetë reziku, sa është përqitja për me mos maja për kancerit, mbite 10%? Mbite 10%, për shemë. Dhe kur e kam unë këtë përqitje, ka që lartë, më thonë që kjo vajs mundet me, dhe më thonë, ka predispozit me u prej, me një fjallë që me nga kuptu, po, sigurisht, përshka ka sajna, dhe më thonë, atë kuptu si sa është rëndësishme me një familjë me bëkjo analizë, atë kuptu si unë asaj bazës, dhe edhe i baj vizita, dhe më thonë, ultrasonin e gjirit, ose në soshtin e vojqme, dhe më thonë, edhe mamografin e dhe rezonancën e tjera të tjera. Po si ku mësta kisha pasat analizë, në ma qune nuk isha mëjtë me ditë, nuk e kisha ditë dhe nuk e kisha ditë se sa është reziku i lartë me një familjë, edhe sigurisht, ndoshta e kishon, ndoshta një herë, ose ndoshta një herë në vitë, ose ndoshta një herë në 2 vitë, ose 3 vitë, e kishë bani examinim edhe ajo kështë. Kështu që me këto analiza, neve si ta doktorisha, dhe më thonë, neve si mjek klinik që jemi, dhe më thonë, kjo mu ma jep signalin që kujdes, sepse dhe më thonë, vizitat dhe kjo vajzë duhet me qenë shumë më shpesa, si sa të dikushi, po sigurisht si sa të dikushi që nuk i ka këto detektën.